Drejtoratin për korrupsion dhe krime financiare. Ju e dini që ne kemi pasur një takim në fillim të muajit shkurt me policinë e Kosovës dhe me pjesëtarë të gjykatës themelore në Prishtinë, lidhur me uzurpimet e lokaleve dhe që janë bërë nga qytetarët të vendit tonë. Sot, Prokuria themelore në Prishtinë dhe Prokuria themelore në Perizaj, pas grumbullimit të disa provave dhe informatave në procedurë penale, kanë arritur në përfundim se një numër i lokaleve në Prishtinë dhe në Perizaj janë uzurpuar nga personat për ne tani më të identifikuar dhe policia së bashku me prokurorin, pas kërkesës së prokurorit të gjyqtarit procedurës paraprake, kemi marrë urdhëresën për sekuestrimin e këtyre lokaleve. Dhe gjatë ditës së sotit në Prishtinë kanë marrë pjesë në aksionin për lirimin e këtyre lokaleve diku rreth 100 policë, të cilët kanë liruar 7 lokale dhe i kanë sekuestruar pronat e uzurpuara nga këta persona. Dhe në anën tjetër, prokurori kompetent i Prokurisë themelore në Prishtinë ka filluar procedurën penale kundër këtyre personave. Unë dua të shfrytëzoj rastin të falenderoj edhe policinë e Kosovës për bashkëpunimin e mirë, po edhe gjykatën, se kjo është ndoshta hera e parë që i kemi koordinuar veprimet në drejtim të ndjekjes së kryesëve të veprave penale, dhe ju e dini që neve ligji na lejon që të gjitha ata personat të cilat në anë të veprës penale kanë hyrë në një objekt të ndërmarrin veprime për lirimin e atyre objekteve. Mund të them se vlera e sekuestrimit të aseteve gjatë ditës së sotit që është bërë në territorin e Prishtinës dhe në qytetin e Perizajit e ka diku vlerën rreth 8 milion eurove. Ky është një aksion i parë dhe unë shpresoj që edhe në të ardhmen, edhe këto prona të tjera që janë të uzurpuara, edhe prona private që janë të uzurpuara, të shpejti në bashkëpunim me Policinë e Kosovës do të marrin veprime për të liruar edhe ato prona dhe siguroj që këto veprime tona do të intensifikohen në luftën kundër korrupsionit dhe krimeve tjera. Dua të falenderoj edhe mediat për volumtimin e tyre që e kam bërë në këtë rast dhe kjo ka qenë një ndihmës të madhe edhe për Prokurinë e Shtetit dhe për policinë që të marrim sot këto veprime që da të kemi marrë dhe une ju garantoj që edhe në të armën do të marrim veprime konkrete gjithnjë në përputhje me ligjin për të i larguar të gjitha ata personat të cilat janë në mënyrë të kundërligjshme i kanë uzurpuar këto pronat dhe nuk janë larguar me kërkesën e personave të autorizuar dhe me kërkesën e pronarëve të ligjshëm të këtyre pronave. Ju faleminderit nëse do në diçka edhe majori Shai Pavoli lidhur me aksionin e sotit të informoj. Faleminderit për pjesëmarrjen në këtë konferencë. Si që jeni njoftuar edhe më herët në përmedia të shkruara elektronike, me urdhën të Kryet Prokurorit të Shtetit, Drejtoria për Hetimin e Krimit Ekonomik dhe Korrupsion është ngarkuar që nga 16 shkurt në 2016 ti trajtoj të gjitha rastet e uzurpimeve të pronave që janë shitur nga KP-ja dhe të gjitha pronat që janë ende nën menaxhim të AKP-s, por të cilat nuk janë shitur. Pra, njëherë një falenderim të veçantë ka për mediat të cilat e kanë sensibilizuar këtë problematik ku qytetarët të cilët kanë blerë këto prona nuk kanë mujtë të janë në procedim. Deremi tani që jemi duke një informuar, operacioni është në përfundim e Sibër, ku në regionë në Prishtinës për momentin janë njëruar ose nga zërbimet 7 lokale pronat të ndryshme, pashtu në regionë në Frizajt, 4 lokale dhe toka bujqore mbi 50 hektarë, dikun rrës 57 hektarë.
të gjithë këta uzurpatorë, të cilët sot janë dëvuar ose janë liruar të thonë, ndaj tyre është ushtruar kallëzim penal në prokurorinë themelore në Prishtinë dhe në Ferizaj. Po ashtu më të thekësaj se dhe javën e kaluar është liruar një lokal në qendër të Prishtinës, si rezultat i punës policore, prokurorisë, gjykatës, vlerë seksuese edhe AKP-ja, Agjencioni Kosovar Privatizim, ka dhënë një kontribut të veçantë sa i përket ndihmës policore. Ndërsa me datën 18/3/2016, po ashtu është liruar edhe një pronë në regionin e Pejës. Pra të gjitha këto prona që sot janë liruar, nga uzurpatorët kanë urdhëres për sekuestrim të përkohshëm nga gjykatat kompetente. Ndërsa gradualisht, këto prona do të fillojnë të kalojnë në posedim të pronarëve të ligjshëm. Po ashtu mund të theksoj se që nga fillimi i trajtimit të këtyre rasteve kemi pas një mbështetje të fuqishme nga zyra prokurorëve të shtetit dhe nga prokurorisë themelore në të gjitha niveleve, në të gjitha regioneve. Po ashtu që nga fillimi hetimeve, shumë uzurpator kanë filluar që të binë kontakt me zyrat rajonale të Agjencionit Kosovar Privatizimit dhe kanë filluar të bëjnë kontrata për ato prona të cilat janë të pashitura apo janë ende në menaxhim. Domethënë, rezultati punës përbashkët policore, prokurorisë dhe gjykata, edhe shumë njerëz, shumë biznese kanë filluar që të bëjnë kontrata me AKP-n. Çka domethënë kjo ka ndikuar edhe në preventiv. Po ashtu, apeloj të gjithë personat të cilët kanë blerë prona nga AKP-ja dhe të cilat nuk i kanë në posedim të lajmërojnë në drejtërim për hetim në krime ekonomike dhe korrupsion dhe në njësi të rajonale të ligjit të shlyeruara. Po ashtu, para lajmërojnë të gjithë uzurpatorët që të lirojnë në mënyrë vullnetare pronat për ndryshe policia dhe prokuroria dhe të veproj konform ligjit për largim. Po ashtu, hetimet do zgjerohen edhe do të bëhet edhe konfiskimi i pasurisë të tyre si rezultat që deri me tash kanë mbajtur prona dhe kanë përfituar nga qirat dhe ju kanë shkaktuar dëme edhe për pronarëve të ligjshëm. Kjo ishte në pika të shkurta, jemi hapur këtë pyetje nëse ka. Faleminderit. Kjo është vetëm fillimi i punës së prokurorisë shtetit dhe policisë në largimin e uzurpatorëve të cilët i kanë uzurpuar pronat e ditshme të personave të cilët i kanë blerë këto prona nga Agjencioni i Karakterimit. Mirëpo kemi edhe prona tjera, të cilat janë uzurpuar, e që janë prona private. Ne jemi duke i trajtuar gjitha këto raste dhe shumë shpejt që të vjen rani të gjitha këtyre rasteve, cilat kanë përfunduar procedura civile. Se kemi raste ku ka edhe procedura civile. Në ato raste ku janë procedura civile, ne presim që të marrim një vendim të plotësisht nga gjykata dhe mandej të shkohet në procedurën e ekzekutimit. Edhe në bazë kësaj, nëse organet e drejtësisë, justicë nuk mund të largojnë uzurpatorin, ne fillojmë procedurën penale për vetëm penale të uzurpimit të pronës së paluajtshme dhe i ndërmarrim të gjitha veprimet ligjore. Ashtu si që i kemi marrë sot pas një kohë të hetimeve të gjata, lidhur me mbledhjen e pasjeve dhe informacioneve. Por ne nuk ka persona të brapa të cilave qëndrojnë subjektet politike apo persona të fuqishëm, por se ne të gjithë i trajtojmë në mënyrë të njëjtë dhe ne i konsiderojmë si kryes të veprave penale. Dhe vetëm atëherë na jepet baza që të ndërmarrim veprime për kohë të hetimore. Për ndryshe, prokurori nuk mund të ushtroj të drejtën e ti arbitrare në rastet ku nuk ka prova se një person ka ju në mënyrë të kundredishme në një objekt dhe nuk largohet në bazë të kërkesës se personit të autorizuar. Sigurisht që do të kyqet edhe në pjesën veriore, por jemi në proces të identifikimit të aty në pronave. Ne kemi pasur një kontakt të drejtorisë e krimeve ekonomike në Prishtinë me kryeprokurorin e prokurisë themelore në Mitrovicë dhe për ato detaje
cilat i kanë diskutuar në takim ka qenë edhe majori Shaip Pavol dhe mundet edhe majori me odhën do një stik. Faleminderit. Çështja e hetimit nuk lidhet vetëm me regionin e Prishtinës dhe regionin e Frizajt. Të gjitha pronat të zhurfuara janë duke u trajtuar në nivel vendi. Në përgjitha regionit janë të ngarkuar njësit e krime ekonomike dhe korupcion, pashtu edhe në pjesën edhe në Mitrovicë, në ato veriore dhe jugore. Ne kemi pasur një takim ma heret me kryeprokurorin e prokurorisë themelore në Mitrovicë dhe bazuar në raportet edhe nga KFP-ja që na vinë edhe nga pjesa veriore me të filluar kjo operacion, kanë filluar shumë qytetarë të cilët kanë pasur në posedim ose kanë pasur uzurpuar disa lokale, kanë filluar që të lidhin kontrata vullnetare me AKP-n. Kështu që edhe në të ardhmen, në të gjitha regionet pritet operacione të tilla edhe në pjesën veriore. Mirë po them, në pjesën veriore edhe njëherë bazuar raportet e AKP-s vazhdimisht ka qytetarë të atë pjesë që po lidhin kontrata mbi shfrytëzim të atyre objekteve. Faleminderit. Ju e dini që na procedurën penale fillojna në bazë të kallëzimeve penale të cilat na vijnë nga policia e Kosovës. Për të gjitha këto veprime të cilat i kemi ndërmarrë sot, ne kemi pasur kallëzim penal kundër personave konkret që kanë kryer veprën penale të veprimit të pronës së paligjshme në mënyrë të kundërligjshme. Dhe kjo ka qenë baza ligjore në bazë të cilës prokurori i shtetit ka bërë kërkesë vizhdoi procedurës paraprake për të lëshuar një urdhëres për sekretin. Dhe sa i përket pronës në të cilën gjendet selia e PDK-s, nëse ne sigurojmë informacione se ata janë në atë objekt në mënyrë të kundërligjshme, jeni të sigurt që do të vetrojmë dhe do t'i largojmë nga ai objekt. Por sipas informacioneve të mia, aty ka qenë një procedurë gjyqësore në procedurë civile dhe është duke u pritur vendimi nga gjykatat e rregullta. Dhe nëse gjykatat e rregullta nxjerrin një vendim që ata kanë hyrë në mënyrë të kundërligjshme dhe nuk janë pronuar legjitim të asaj pronë, sigurisht që ne do të vetrojmë. Në ka lidhe me qështë ne përflasëm vetëm për uzurpime e tash. Dëmo, të gjitha rastët që kanë bëjt me shqitje të pronave, qofë në kërë ka qenë AKM, ose AKP, ne ime të kujtrajtuar. Ka bëj vetëm për momentin, vetëm e uzurpime e në të marë. Ato e ndisë është që shtetë tjetër. Përndirë. Ka zhime penale, për momentin nuk i kejnë, në këtë konferencë, për ma vonë do t'i paracese me dhatë. A të përndirë që i përndirë Një nga veprimet konkrete të zyrës të prokurorit të shtetit ka qenë edhe lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Ju e dini dhe jeni mësuar në konferencën e kaluar që ne kemi bërë unë këtu se ne gjatë këti viti kemi të reguar rezultatet të mira në gjuftën kundër korupcionit dhe krimit të organizuar, dhe kjo ka qenë njërë ndër arsyat edhe pse është bërë liberalizuar vendimi për liberalizimin e vizave, mirë po e kemi parë edhe nga përvaqësuet të BE-s se ata kanë kërkuar që lufta kundër krimit të organizuar dhe korupcionit të intensifikohet dhe të rritet. Në këtë drejtim, në vitin e kaluar e kemi nxirë strategjin kundër luftës me korrupsion dhe jemi duke e zbatuar në përpikri dhe ndërkohë kemi edhe një prokuror i cilë është koordinator për shenjëtrimin e rasteve më të rënda të cilat ka ndodhur në Republikën e Kosovës dhe ato janë të gjitha raste të rastisë madhe
janë në procedurë, edhe shumë shpejt do të dalim rezultate konkrete lidhur me ato raste. Vetëm një rast i cili është i shënuar, sot i kemi marrë disa veprime, sigurisht që mediat janë të shënuar, për cilën rast do të diskutoj. Ndërsa sa i përket rasteve tjera, ju thash që do dalim rezultate, po ju i keni parë që gjatë këtij viti kemi pasur dikon rreth 8 raste ku i keni ngritur ato akuzat kundër kryetarëve të kuvendeve komunale dhe kundër disa kryetarëve të ndërmarrjeve publike. Faleminderit. Do pitet që keni më në